Greqi, e mitura shqiptare abuzohet seksualisht nga bashkombasi 14 vjeçar, adoleshenti bëri edhe video. Një ngjarje pa precedent është regjistruar në Greqi, ku një 15 vjeçar është abuzuar seksualisht nga bashkombasi i saj 14 vjeç. Sipas mediave greke, ngjarja ka ndodhur në dhjetor të vitit 2025, por është bërë publike tani. Adoleshenti, përveç se detyroi 15 vjeçaren të kryente marrëdhënie pa pëlqim, gjithashtu edhe e filmoi. Pas raportimit të incidentit, autoritetet kryen një kontroll në shtëpinë e të pandehurit 14 vjeçar, ku gjetën dhe sekuestruan media të ndryshme digjitale. Materiali i sekuestruar u dërgua në drejtorinë hetimore mjeko-ligjore të Greqisë Veriore, ku personeli specializuar po kryen testime laboratorike.